să puștete local mund të aplikon praktikat të këtila, pa penge, sidomos në rastin tim, unë jam edhe nën kryetar i Bashkimit Demokratik për Integrim, edhe në kuadrë të partisë bisedohen për strategjit, për procesin e decentralizimit, ku generalisht, diskutorët të rrëtë kësaj, ndërsa kompetencat që i ka tashmë pushteti lokal i zbaton, pa penges nga partia apo nga pushteti qendror, dilema mund të hapet në drejtim se a është i mjaftueshëm ky proces i decentralizimit, sepse Maqedonia llogaritet në një shtet mjaft i centralizuar, edhe këtë mund ta ilustroj nëse vetëm 3% nga tatimi personal, që është një tatim kryesor lokal në shtetet evropiane, shkon për komunat dhe 97% shkojnë në qeverinë e Republikës së Maqedonisë. Mendoj se problemi kryesor është tek buxhetet, sepse delegimi i kompetencave pa buxhet nënkupton që ato kompetenca nuk mund të zbatohen. Pra në këtë drejtim shoh problemi më të madh të komunave. Në vazhdimësi, kemi një partneritet me sektorin civil, dhe këtë nuk e tham sa për sy e fashe, po thjesht në objektin e komunës, një hapsirë duhet që është mund tjetë dikund 10 apo 15% nga kjo objekt janë të koncentruara shoqatat jo qeveritare të profileve të ndryshme, duke fillu nga ekologjia deri tek të drejtat e njeriut, edhe ne jemi në komunikim spontan të përditshëm me to. Kretë kjo në funksion që në përmjet të partneritetit jemi më afër qytetarëve dhe më afër akcioneve dhe më tonë që kanë të bëjnë me drejtat e qytetarëve. Gjatë këti mandate, sidomos në fillim, më tonë kemi edhe një shembull konkret se unë si kryetar dhe administrata ime kemi ndëgjojmë zërin e qytetarit, edhe pse gjatë sjedhjes së planit detal urbanistik këtu në një pjesë të Çajirit, domethënë ka pas debat publik dhe nuk është ngrit zëri i qytetarit kundër vendosjes së pullave për ndërtim. Mirë po, ne nuk shkum vetëm në aspektin ligjor dhe çka në kupton ligji, po shkum një hap më tepër kur dëgjum zërin e qytetarëve që janë kundër ndërtimeve të reja, i stopuam për hirk tyre, dhe kjo i ka kushtu buxhetet e komunës Çajir dhe buxhetet të qytetit të Shkupit afër 5 milion euro mbledhje të taksave të ndërtimit. Ne heqëm dorë nga këto, vetëm në arsye ishte zëri i qytetarëve që ishte kundër ndërtimit. Dhe kjo është një shembull i mirë, konkretisht në komunën e Çajirit, që zëri i qytetarit është mjaft i fuqishëm të respektohen të drejtat e qytetarëve, edhe atëherë kur nuk janë të inkorporuar në kornizën ligjore. Normal, mrenda funksionimit, aty këtu dhe më thonë mund ka pas edhe dhe ngecje, po në vazhdimësi kemi qenë të hapur për të debatu dhe diskutu problemet bashkë me qytetarët.